Studentët kanë dalë në përrukë, janë të gjithë bashkë. Fëllimisht, mua më duk një protest e mjerë, të them të drejtë, me kërkesa që ishën në harmoni me ethosin e korruptuar shëgjëriz dhe politikës. E tjilë ishte kërkesa që i bëjë qeverisë që studentët mbetës të mos paguani në një taks për për e tyre. U shpikën loj loj argumentash për ta justifikuar këtë kërkesë. Por, qëtë gjitha janë, si pas me e një pes me hiqë. Ajo kërkesë e komplementonte gjdo pretendim për një protest të fisme. Edhe kërkesët e tjera nuk të ngrofni shumë, ishin ngushtësisht studentore. Dhe thotë ndoj njëri, pa student janë. Okej, okay, por duke dashur që të bohën zërë një dëshire të madhe populore, unë do doja të ju boja një apel studentve. Të dashur student, hapeni rethin e kërkesave sot e kështë hapur disi, por kështë në bedur sërish brëna lagjes tuaj, uaj, ndërko që këvën ka një nevoj dramatike për një shkundje të fort, një shkundje që djetë leksion për të gjithë. Dhe këtë shkundje nuk ka se kusht të bëj. Shqoqëria shqiptare është tërsisht e korruptuar, janë të korruptuara, klasa politike, media, bota e biznesit, elita kulturore, elita fetare, e tjera. Ndërsa vetë masa e madhe është e pa organizuar dhe e pa përgatitur të bëj shkundje të tjela. Masa e madhe është e nënështruar. gjë që shprejet e tek ideja që është përhapur se një flamë se kjo vënd duhet lënë, nga kjo vënd duhet i ikur. Përndaj, student mos u largoni nga rrugët dhe filloni të kërkoni të shumica shqiptare e do, pa mundur të thotë, pa mundur të bëjë. Bëhuni interpret të këtyre dëshirave që kanë mbetur dëshira. Nxirreni këtë vënd nga balta, ku e kemi futur ne të tjerët, nuk them se duhet krijoni një parti. Pse jo gjanëm, por nuk është kjo që më shkonë në mëndje, dhe nuk është kjo që na duhet në mënyrë urgjente, si pas meje. Thjesht dilini i zotë këti vëndi, mos e lini këtë vënd në dorë të njerëzve me moral të prishu, që po na prishin të gjithve, kërkoni gjëra që i ka përcejnë interesat të uajat momentit, kërkoni që në këtë vënd të ketë më shumë meritokraci, kërkoni nga bashkë moshatarët uaj në rrath parë, që të largohen prej strukturave rinore partijake, që janë instancat publike më të ndotrua në të vëndë. Kërkoni nga prindrit uaj, që t'i lë në balt partit e më dha dhe krejrë e tyre, sepse janë ata që janë kancër e Shqipërisë sotme. Dhe ndoshta, kjo gjë mund t'i bëjë partit të ndryshojnë, nëse jo nuk i qëroni fare nga faqja dhe osë. Moselini këtë momentum të lëvizës të uaj të mbetet një hare populore dhe kaxë. Dhe nëse vioni me protestën të uaj, nëse këtë protest e bëni politike, mos pranoni që protestës të uaj, ti një gjithë njërës të tjerë, mos pranoni pjestar të elitës politike e kulturore, që gjithë të kohë nuk kanë ditë të bëjnë gjithë tjetër vese shërbime majtas dhe djatas. Dhe kështu kanë vënë një vull të tyren, në të gjithë dëmët që jenë bërë vëndit gjatë 30 viteve të fundit. Êshtë erëndësishmi e kjo që thajmë, pasi po shohë shumë vetë që duan t'i hipin karro suajt fitores, në një kohë që kjo karro nuk është e tyre, dhe nuk është asë fitores, dhe, sepse nuk është ende fitores, asë gjithë s'kemi fituar, s'kemi fituar, sepse asë gjithë nuk keni arritu, edhe nëse ju plëtsojnë dhe gjitha kërkesat, dhe do t'ju plëtsojnë, ju përsëri do të mbede një banor të një vëndit të kapër për fyti pre pjesës më të keqës Shqipërisë, dhe me pjesë të keqë kam parasysh njerës, por mëse shumëti kam parasysh vese, zakone, doke, e sjelje morale, dhe më thonë imorale, e që ne si kombi kemi manifestuar shpesh një histori për të keqen tonë, sepse nëse jemi këtu ku jemi, jemi përshka këta asaj që ne kemi qënë, e kemi bërë një histori, ne jemi këtu ku jemi, sepse e meritojmë të jemi, e prandaj në duhet një shkundje, të cilën nëse nuk e bërë një ju përsërisë, nuk ka se kush të bëj. Ok, kjo është një dëshirë e imja, e pranoj, një dëshirë e imja. Dhe ndoshtë e tilë ka për të mbetur. Që mu thaftë, goja mu thaftë, për të frasë të fundit dhe. Kjo ishte monologu im për sonde.